Me dhunë, por nuk mbahet pushteti me dhunë, e keni gabim. Nuk keni për t'ia dalë. Nuk e mbani dot me dhunë. Fati i Edi Ramës është vendosur. Edi Rama ose do përfundojë në burg, ose do përfundojë në arrati. Do ta shikoni. Do thoni ju e pamundur. Jo, më nuk është fare e pamundur. Nuk është e pamundur, se edhe për Erion Veliaj mendoni se është e pamundur. Por vajtën e arrestuan në zyrën e tij. Ka dy vjet në burg. Dy vjet në burg i akuzuar për korrupsion. Po për Belindën, kush e priste për Belindën? Belindën e konsideronit e paprekshme. Nuk ka më të, pra, të paprekshëm. Nuk ka më të paprekshëm. Tani ju keni dy mundësi. Ose të bëheni me njerëzit, të dëgjoni njerëzit, ose të vazhdoni të mbroni Edi Ramën, të mbroni korrupsionin. Unë e di se çfarë do vendosni, se ju nuk jeni të lirë në fakt. Nuk ka si të jetë ndryshe. Nuk, ju nuk jeni të lirë. Sepse ju jeni pjesë e korrupsionit të kësaj maxhorance. Jeni, jeni të zhytur në korrupsion. Prandaj nuk dilni dot para njerëzve. Prandaj duhet të blindoheni këtu. Prandaj e vetmja mënyrë, e vetmja gjë që ju mbetet është të sulmoni protestuesit nga mëngjesi deri në darkë. Dy muaj protesta. S'u bëj fare, s'u bën përshtypje fare. Hyjnë këtu sikur s'ka ndodhur asgjë. Ha ha hi hi. A, s'ju intereson fare. Keni Taulantin në krye. Faleminderit. Faleminderit. Urdhëro? Mbaroi koha, çfarë të bëjmë? Ishte ishte e drejta juaj të flisni pyetjet. Kalojmë, kalojmë në për urdhëro? Urdhëro? Jua dhashë pra kohën 10 minuta për atë e kishit. Do votohet pra. Do votohet. Po. Kalojmë në procesin e votimit. Votimi do të jetë i hapur me karton. Hedhim në votim kërkesën për zhvillimin e pyetjeve. Pro, kundër, abstenim. I lexova, nuk e kishit mendjen në mësim. Pro kundër abstenim. Kush është pro zhvillimit të seancës pyetje përgjigje me kryeministrin për temat që përmendëm? Kush është kundër? 16 pro. 25 pro. Sa? 73. 76 kundër. Kërkesa nuk miratohet. Abstenime nuk ka. Ju njoftojmë se me kërkesë të Këshillit të Ministrave dhe me shkresën e Grupit Parlamentar të Partisë Socialiste në mbështetje të nenit 83 pika 2 e Kushtetutës dhe nenit 28 pika 1 e Rregullores së Kuvendit, kanë depozituar kërkesën për shqyrtim me procedurë të përshpejtuar të projektligjit për ratifikimin e marrëveshjes së huas direkte ndërmjet Republikës së Shqipërisë, përfaqësuar nga Ministria e Financave dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, përfaqësuar nga Agjencia e Bashkëpunimit për Sigurinë dhe Mbrojtjen, DSCA, në kuadër të financimit të jashtëm ushtarak, FMF, si dhe shqyrtimin e këtij projektligji në seancë plenare sot në datën 27 korrik 2026 në orën 15:00. Për shkak të rëndësisë dhe karakterit të veçantë të kësaj marrëveshje, si dhe nevojës për për hyrjen e tij në fuqi në kohë për të garantuar zbatimin e objektivave që synon. Në bazë të nenit 28 të Rregullores, projektligji njoftohet në seancë plenare më të parë, do të dëgjohet, e cila është sot, do të dëgjohet një folës pro dhe një folës kundër për jo më shumë se 10 minuta. Kush do të flasë pro? Zoti Taulant Balla. Jemi në jemi në procesin e votimit, ju lutem. Zot Zoti Balla. Ky është procesi i votimit. Dëgjohet një folës pro, një folës kundër dhe votohet. Të nderuar deputetë, të dashur qytetarë të Shqipërisë, vijmë sot në këtë seancë të Kuvendit të Shqipërisë për ratifikimin me procedurë të përshpejtuar të një marrëveshje huaje mes Republikës së Shqipërisë, përfaqësuar nga Ministria e Financave dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, përfaqësuara nga Agjencia për Bashkëpunim për Sigurinë e Mbrojtjes, në kuadër të financimit të jashtëm ushtarak të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Zonja e zotërinj, të dashur qytetarë shqiptarë, kjo është një marrëveshje historike për Shqipërinë. Një marrëveshje me një rëndësi të veçantë për sigurinë kombëtare të vendit, një marrëveshje që konfirmon fuqishëm marrëdhëniet e shkëlqyera të Shqipërisë me aleatin e saj të madh, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo është një marrëveshje që shkon përtej termave financiarë. Është një dëshmi konkrete e besimit të Shteteve të Bashkuara që kanë ndaj shteteve, ndaj Shqipërisë dhe rolit gjithnjë më të rëndësishëm që vendi ynë luan për sigurinë euroatlantike. Nga ana tjetër, Shqipëria jonë e përbashkët ka një angazhim të shtuar në rritje të konsiderueshme të investimeve në mbrojtje. Buxheti për mbrojtjen është rritur në 20, nga 24.1 miliard lekë në vitin 2020 në 69.2 miliard lekë në vitin 2026. Tre herë më shumë. Ndërkohë që Shqipëria mbështet objektivin e ri të Aleancës për të arritur në 5% të prodhimit të brendshëm bruto për mbrojtjen dhe sigurinë, me Partinë Socialiste në qeverisje deri në vitin 2035, duke dëshmuar se mbrojtja dhe siguria janë prioritetet tona strategjike. Vetëm javën e kaluar, me aktin normativ, kemi rritur shpenzimet e mbrojtjes me 2.6% të prodhimit të brendshëm bruto. Vendimi për organizimin e, e samitit të ardhshëm të NATO-s në Tiranë është një vlerësim i një rëndësie strategjike për Shqipërinë dhe rolin e saj gjithnjë e më të madh në aleancë. NATO po hyn në një fazë të re zhvillimi, të njohur si NATO 3.0, dhe se Shqipëria po përgatitet për t'iu përgjigjur kësaj sfide dhe këtij realiteti përmes rritjes së kapaciteteve mbrojtëse dhe investimeve strategjike. Shqipëria ka hyrë tani më në një trajektore të re besueshmërie dhe rritje të investimeve në mbrojtje. Siç e thashë, sot jemi 2.6%, në 2035-ën do të jemi 5% të prodhimit të brendshëm bruto dhe këto investime përfaqësojnë një investim të drejtpërdrejtë për sigurinë kombëtare, stabilitetin e vendit dhe përmbushjen e angazhimeve të Shqipërisë si një anëtar i denjë i NATO-s. Shqipëria vlerëson thellësisht lidershipin dhe mbështetjen e vazhdueshme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të presidentit Donald Trump dhe mbetet përkushtuar ndaj përgjegjësive të saj si një aleate e besueshme në NATO, duke kontribuar për aleancën e cila do të jetë më e fortë, më e sigurt dhe sigurisht më kompakte. Gjithashtu, në këtë frymë konfirmohet se Shqipëria shihet sot si një aleate e besueshme, një faktor stabiliteti në rajon dhe një kontribuese serioze për sigurinë kolektive. Pikërisht në këtë frymë, pra, zonja e zotërinj, dashur qytetarë shqiptarë, vjen sot një marrëveshje për ratifikim në një vlerë prej 302 milion dollarë amerikanë. Ky financim do të përdoret ekskluzivisht për modernizimin e kapaciteteve të forcave tona të armatosura përmes programit Foreign Military Sales, duke financuar pajisje, sisteme dhe shërbime të mbrojtjes sipas standardeve më të larta të NATO-s. Po kaq të rëndësishme janë dhe garancitë që ofron kjo marrëveshje për partnerin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Shqipërinë tonë të përbashkët. Financimi do të disbursohet gradualisht, vetëm sipas nevojave konkrete të Ministrisë së Mbrojtjes dhe pas miratimit të kontratave autoritetet nga autoritetet amerikane. Shqipëria do të ketë 48 muaj për të angazhuar fondet e projektet e modernizimit. Kredia ka një afat maksimal shlyerje deri në 12 vjet, me mundësi periudhe grace deri në një vit. Marrëveshja marrëveshja i jep Shqipërisë të drejtën të kryejë parapagime, penalitete duke ruajtur fleksibilitetin në administrimin e borxhit publik. Çdo përdorim i fondeve do të miratohet dhe monitorohet nga Agjencia Amerikane për Bashkëpunimin në Sigurinë e Mbrojtjes, duke garantuar transparencë të plotë për përdorimin e kësaj kredie. Zonja e zotërinj deputetë, Dashur qytetarë shqiptarë, motra dhe vëllezër, nga këndvështrimi i financave publike, kjo është një marrëveshje e ndërtuar mbi parime të plota të përgjegjshmërisë fiskale. Disbursimi realizohet vetëm sipas nevojave konkrete. Fondet përdoren vetëm për qëllimet e miratuara dhe kushtet financiare garantojnë fleksibilitet në administrimin e borxhit publik.